Punë projekt, tema motorët e kërkimit, lënda informatik, punoj Danina Lamë të Elkit të Roti. Motorët e kërkimit, i mund të gjenë informacione në web duke kërkuar me një website të veçantë të quajtur motorë kërkimi. Motorë kërkimit është një sek për miliarda website të tjera, për të kërkuar diçka në web ju shtyp një listë me fjallë kyqe në motorën e kërkimit, i cili shkanoni në distriktin e ti dhe ju të regon një listë në website. Që mund të keni lidhe me atë që farë po kërkoni. Tre motorët e kërkimit me popullore janë Google, Yahoo, Pig, edhe Bing. Kërkimi informacionit në web. Adresa e websajtëve dhe është pak e shumë si një numër telefoni, apo adresa e shtëpisë. Ju përdorni për të lidhur direkt me dikë apo diçka për të cilën jeni interesuar. Nëse dini adresën, ju e shkruani në atë në shëritin adresave në web. Brusër e tuaj. Ju duhet të shtypni Enter, pasi shkruan adresën apo klikoni butoni Relan në mënyrë që kompjuteri të di se keni mbaruar. Problemet me kërkimin. Një nga vështirësitë e kërkimit në web është volumi tepër i madh informacionit në dispozicion. Është për kërkim të thjeshtë, Google mund të jep miliona rezultate nëse përdorimi pak fjalë kërkimi apo i vendosin në mënyrë të përgjithshme. Ato afishohen mirë rezultate dhe disa jo të vlefshëm për kërkim. Për shembull, nëse duam të kërkojmë informacion për ish-presidentin e Shqipërisë dhe vendosim mbiemrin Moise, Google afishon informacionin jo vetëm për ish-presidentin e Shqipërisë, por edhe aktorin e shuar etj. Pa për kërkimin të saktë në kutinë dhe thjesht të shtypin Alfred Mosion, ish-presidenti i Shqipërisë. Faleminderit.